akom nuk u kon kjo vend. Jemi lokacion në rritë të fajt dhe më brek dilët. Dhe të shkojmë të halakosin pak halakomën. Kjo është shef jam, kjo është shoki 9 vjetëve, i luftës dhe poshë. Bukeri e nëtë. Broja! Kjo broja jam ojshja. Kjo vlatko! Personi în më pak arsye për ankesë. Kështu komunitetit artistik i ushtua edhe një hapësirë, ku ata mund të japin formë krijimtarisë së tyre. Jam të inspektu, halo. Edhe qysh po duket deri tash? Mirë po duket, pas kam punu mirë. Faleminderit. Kompilacioni Rilindja është në plan program të eventit hapës të lokacionit të ri të Defy Them në Bregun e Diellit. Pjesë këtij projekti janë 18 grupe. Sot kanë mundu rrit ti si artist miksimi keq aty në sala. Nisë në të dhe shkollë më kanë ndru qdo perspektivë. A që shë bretë njërës të kompilacionë? Pa, i mu pëndoget që shumë pozitiv, njërës për ju pëlqenë, kongë për ju pëlqenë. Qëfar zhonërë? Tulli far zhonërë, kjo elektronik, rock, metal, funk, kosene pjetra prej 2005-ës, kosene të reja që stash, vision in që zu. A po të pëlqenë një okacion e ri? Po ne jemë tema o si knajsë, nëse na kena mujtë me funksionalizu me një vend 60 metra 4 orë, besoj që edhe 300 metra, ja gjina sërë. Para me nojë që fara pësire për krejt dramera dhe një. Që nga hapsirat për ushtrime e deri tek ato për inqizim, ky vend definitivisht mbetet një ndër lokacionet më unike të kryeqytetit. Herën e fundit kur kena folje kundër biçikletit, sa më ne nai, çu çe të banu. Shumë mirë. Unë kombinoj biçikletën për me shkum punë dhe me bo fitness, me që mbrukit, dërso po pjesët e mira të muzikës të kulturës për qëpë. E qështë përdo këtë veni dhe sa për me dhe që kam i hinë punë krive? Vendi është shumë i mirë, Prishtinës si ka mundu një vendi tjilë, tu do të performojmë vendet të ndryshme të muzikës të alternative, rock, po ashtu do të kemi muziku në armi të gjukë vendet e reja që kryojnë dhe këtu të reja si atë janë kryume. By the way, cëllë e zhonërë të preferume muzikës? Unë prej alternativ në rock. Dhe dhe shi në pas ka të hinë të... që shëtojnë të mrehtë. Paper Nice, për ndryshë më më përqenë Paper Nice. Për përzeja. Nuk mungon as kryeministri, i cili në rastet të shumta e shpreh pasionin e tij për artin dhe muzikën. Kryeministër, fillimisht po vjen shumë mirë si po të shoh në një çështje eventi. Tregom që të kalu sot edhe çfarë po të pëlqen më shumë. Po më pëlqen që strehimorën e kanë bo kulturore edhe kanë bo artistike në një rënon për neve që jemi nostalgjik. Për muzikën e cila është ma shumë se muzikë, sepse është muzikë që thret për ndryshime sociale e politike, e cila e mbon gjallë demokracinë, dhe atëherë kur qeveria është e mirë, që që është aktualisht. Por në anën tjetër gjithashtu është një vend fantastik që takohen të rritë, dhe që këto takimet mos jenë vetëm për të diskutuar, për të njoftuar, për në të njëjtën kohë edhe për të
ndar bashk shijet e tyre, preferencat e tyre për zhondret edhe për bendet. Kur jena dhe preferencat, cëllat të pëlqa ma shumë cëllë zhondret? Duhet të them që unë jem ma shumë ofër posterave që ishin në këtë skenën kryesore, pra më shumë rokut alternativ, se sa njerëzve që mërnin pjesë, e të cilët jenë më shumë të hard rockut e të metalit. Dhe më thënë, identifikosha njëherë më shumë me ato që ka shihja, po mandej duke bashkëbisedu me këto bendet e reja, menoj që edhe në këtë aspekt në Kosovë ka shumë perspektivë për një skenë e cila në strehimore mund të duket underground, po masanej do të bëhet mainstream. Labeli Defy Them, përveç incizimeve, do të shërbej edhe si qendër e muzikës alternative, asoj rock dhe metal. Që kjo ka qenë, ose është halos të rehimore, po ka qenë e braktisën që 3 vjetë, më dhe s'ka postu kur gjë që ka u përdor, ka qenë e mbyllën. Na mas e kemi marrë bashkë menegje me komunën për këto, e kemi destinu për disa qëllimet të ndryshme. Për shumë, kryesoria është në kitë qendër është aspekti edukativë kulturor. E kemë shkollën e muzikës, që është një pikave tona kryesore, edukim jo formal i nxënësave. Kemi klasën e tupanave, klasën e pianos, klasën e violinës, cellës, këndimit, gitarës e tjerë. Do më në është një numëri madh i të rive, sidomos fëmive, që ka nevojë dhe kanë kërkesa për me mësu muzikën pak ma ndryshe se sa mënyrën formale që shmësohet. Përveç kësaj, do më thonë, shkollës të muzikës rock, i kësha thonë, është edhe sale ushtrime, ku ushtrojnë diku te na 10 bende, varësisht prej sezonës. Janë bende që kanë përvojë ma gjatë, profesionale, po janë edhe bende të reja që tash informu kanë 14-14 vjetë, cilë në normali përkrahim edhe në mënyrat dëshme i ndihmojnë. Ka në kështë firma në fajta? Këtu ka mas pari punë kretë ata që ankohen, të bërshja mu që më anku, që s'po kem një vend ku me ushtru, ku me bo muzikë, ku me nejtë, ku me shëqnu, gjithë qka. Dhe më prej moshës 5 vjeqare, deri në moshën 60 vjeqare, dhe më thonë kretë, kush do më marrë me muzikë rock, këtu e ka vend.